Më shumë se 1 milion banorë të fshatit Zejmen të Lezhës prej 6 ditësh nuk furnizohen me ujë të pishëm. Shkak për ndërprerjen e ujit është bërë djegja transformatorit që furnizon me energji stacionin e pompave, ndërsa askush nuk ka ndërhyrë për zëvendësimin e tij. Më shumë se 1000 banorë në fshatin Zejmen të Lezhës prej 6 ditësh nuk furnizohen me ujë të pishëm. Shkak për ndërprerjen e ujit është bërë djegja transformatorit që furnizon me energji stacionin e pompave, ndërsa askush nuk ka ndërhyrë për zëvendësimin e tij. Përballë kësaj situate, banorët e këtij fshati janë të detyruar që të udhëtojnë në Lezhë apo Milot për të mbushur bidonat që të sigurojnë ujin e pishëm. Ata thonë se janë pagues të rregullt të faturave të ujit, ndërkohë që edhe pse janë ankuar, askush nuk ka ndërhyrë për rikthimin e energjisë elektrike në stacionin e ujësjellësit të fshatit. Unë jam ankues si kryetari i fshatit Zejmenit. Probleme, si se shë vëvde me fmitë vogël, burin e paralizum, vete s'mon, djalin e kam pasin valë. Ne kena në pikë të halë, se s'tim ku me mush uj, as me la, as me shpërla, as me pi, kështu që tu bjegjës kam veshur dhe nuk merët kush matë mund. Ujt pishim ka disa ditë që mungon, se arsyja thonë që është djek pompa, ose është djek transformatori, por ne po e vujmë, faktikisht. Se si është loja, kush si bjemrapa, kush nuk interesot, ne jena pa uj.